Përshëndetje, shikues të nderuar, mirëmbrëma nga studio televizionit TUT. Fillojmë me emisionin e radhës Fokus. Këtë mbrëmje, mysafir në emisionin Fokus do të kemi Gencin Imanbegun, nën kryetari kuvendit të Malit të Zi, Luiz Shkreli, deputet në kuvendin e Malit të Zi, Mehmet Zenka, minister për të drejtat e njeriut dhe të pakicave. I ftuar në studio ishte me neve edhe Nik Gjeloshaj, zëvendës minister në administratën publike, por për arsye objektive nuk është i pranishëm në këtë emision. Të ndërruar, mirë mbrëma, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në studion e televizionit TUT në emisionin Fokus. Mirë mbrëma, gjithë. Mirë mbrëma, gjithë. Faleminderit. Tema e emisionit është një vit pas të thotë në qeverinë aktuale. Ndoshta ka dhe do një muaj, por pushteti aktual është do të thotë në këtë përbërje për gjatë një viti. Do të shfletojmë pak nga arritjet të cilat një vjeçare do të thotë në këtë përbërje. Zotrin Imanbegu, si nën kryetari kuvendit, mund të na elaboroni këtë vit të cilin e lam pas. Mirëmbrëma dhe njërë gjithve. Ky viti 2017, që në fund të viti 2016 është bërë konstituimi i qeverisë dhe shumicës parlamentare, ndoshta mund të vlerësohet si një vit tepër intenziv politik, vit i cili me dojmos i ka pas disa elemente e cilët ato kanë drejtuar aktivitetet politike. Së pari duhet të çmoj që ka filluar me në zgjedhje parlamentare ishte tentativa si pas prokurorisë grushtetit me 16 tetori 2016 dhe është një element i cili së paku punën tonë në parlament e ka orientuar. Elementi dytë ndoshta është dhe si rezultat më i prekshmi, më i dukshmi dhe më një mënyrë më shumë i pritur është antarësimi i Malit të Zi në NATO. Dhe do të thoja bojkoti i parlamentit nga ana e opozitës. Ndoshta këto tre elemente kanë krijuar një debat të nxehtë politik i cili në saj të këtyre ndodhive ishin edhe marrëdhëniet të thoja të brenda koalicionit apo ushtrimit të pushtetit i cili nëse mund të vlerësoj nga ana e pozitës koalicionit ton shqiptarë të vendosur duhet të japë not pozitive. Më thanë not të plot pozitive. Cilat vlerësohen si sukseset e koalicionit, pikrisht për shqiptarët? Po së pari, ne mas një kohet të gjatë koalicioni, ne kemi ministrin. Unë jam në kryetari parlamentit, por këto janë vetën anë mjetet me të cilat... Plasën për nga sukseset e arritura. Mjetet me të cilat ne duhem edhe politikën tonë brenda koalicionit me qeverisje ta realizojmë. Është sigurisht, sa i takon një çështje, është votuar diku një ditë para se është votuar në parlament antarësime në NATO, është statusi i plot i komunës së Tuzit, i cili tani do të hyjë në fuqi me 1 shtator këtij viti, dhe për ato skeptikët të cilët në atë kohë ndoshta kanë kritikuar pse, diftohet që është ndoshta edhe një vendim më i pjekur në mundësi që tani komuna Tuzit ka edhe këtë afat një vjeçar apo sa janë 8-9 muaj që të ngrisë kapacitetit e veta dhe të formojë një pushtet i cili do të jetë i mirëfillt që të ballafaqohet me nevojat e qytetarit. Sa i takon ndoshta komunës nga ne të tre jemi, është largimi nga do të thotë debatat politike ndonjëherë të panevojshme të destinimit të disa zonave, për shembull, ju e dini që plani hapësinor i Ulqinit pas një kohë gjatë është aprovuar edhe nga ana e qeverisë dhe nga ana e kuvendit, ku ato pikat e mosdakordimit që kishim në mes vete apo në mes të partnerëve i kemi ulur dhe janë krijuar kushtet për një, do të thoja, një zhvillim më të fokusuar, më të fortë, më të përbashkët të komunës së Ulqinit. Këtu ju e dini që planifikimi hapsinor është element kyç për një veçeverisje dhe nga viti 2009 deri në vitin 2017, fillim 2017 kur është aprovuar
plani hapsinor i komunës së Ulqinit, kanë kaluar shumë vite dhe shumë debate, do të thoja të panevojshme, janë jo të panevojshme, por debate të cilat e kanë shterë gjuhën politike në mes të disa subjekteve, dhe besoj që kjo për secilin qytetar duhet të jetë një sinjal i mirë për zhvillim të ardhshëm. Edhe pse është ende e paprekshme në kuptim që qytetari rallë shek atë mundësinë e zhvillimit, tani ke mundësi që edhe investitorëve t'i ofrohet diçka më konkrete se sa ishte më herët nga ana e planifikimit hapësinor, por edhe të dihen ku duhet fokusuar pushteti dhe ku janë pjesë tjera për zhvillim. Pika tjera të thoja marrëveshjes e koalicionit të cilat i kemi kanë ecur në zhvillim. Do të kalojmë edhe tek pikat e... Por, si përmbledhje, më falni, nëse e kam zgjatur pak, si përmbledhje, ishte një vit i cili ka pas shumë elemente pozitive, edhe pse sigurisht që ka shumë pjesë ku ne, posëshërisht ne që jemi në politikë, duhet më tepër të punojmë që të avancojmë ato çështje. Faleminderit. Zotri Shkreli, për juve si ishte 2018, pasi që ishit mjaft të sulmuar, të themi një vit sulmi ndaj këshillit administrativ, një punë shumë e vështirë, mendoj nga ajo çfarë kemi arritur të shohim. Si e karakterizoni ju këtë? Parit herë, dëshiroj që të ju falenderojmë për ftesën, me një përshëndetje zakonshme që gjithmonë e bëjmë stafi drejtues të vetut, gjithë qytetarëve dhe qytetarëve të komunës Ulqinit, edhe ma gjërë që në ndicin, po sa qërish diasporës, nëse kanë mundësi të përqilin këtë lidhje. Absolutisht, janë telespikus të denjë të televizionit të po sa që ky vit i prekshëm dhe shumë emocionuos, por edhe historik për shqiptar, viti i Skënderbeu, i Gjergj Kastriotit, juroj që ky 2018 në pajtushmëri, ma tanë shka është historia e jonë e lasht, tradicionale dhe shumë e pastër dhe e këthilt, të vazhdojnë edhe këta orvatjet tona, këta sfidat tona, cilat i kemi në nisi në komunën Ulqinit, me një qëtësi të nevojqme edhe me një qëtësi e cila na ka hije, si njerë që veprojnë, bashkëpunojnë, shamatohna, grindën, apo gjithmonë me një qëllim për mirësimin e gjendjes aktuali politiko-shoqërore të shqiptarëve dhe qytetarëve tjerë për cilat morin përgjësi, morin e zi e pasërqërish në komunën Ulqinit. Viti 2017 është vit historik për mënimin tëm, për morin e zi, nga dy aspekte. Inkuadrimi definitiv i morin e zi në shoqërin e cilat është shumë e rëndësishme për kërit bot e jo për ishte të vogërë që morin e zi në NATO, edhe vizita e nënkryetarit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Mali Zi, me çka Mali Zi ka fituar një përkrahje të padiskutueshme për kundrejt skeptikëve dhe për kundrejt atyre që gjithmonë mënojnë që ka rritjet, veprimtarit dhe aktivitetet e elitës politike të Mali Zi të shtjellojnë në drejtime të kundërta, të nërëshme, shpesher bile edhe me konotacion negativ. Para se të elaboroj shkurt, normalisht duke marë para se nëshre dhe bashkëbisedu si tjetën e mision, 2017 është historik, po i ka paraprir 2016, por edhe 2016 i ka paraprir 2015. Kemi të razirat e papame në të torë të vitit 2015, kemi orvatjet e pushtetit aktual në vitin 2016, që të eliminohet gjdo pasoj, gjdo veper, gjdo aktivitet, i cili shkon në drejtim që ne, si njerëz me përgjësi, kur thom ne marë parasën e subjektin tim politik, përgjësis për situatën aktuale, të shkojmë dhe rezilëve të 16 tëtorit pa asë një njollë e cila kanë kërkesë opozitës. Kemi formimin e të ashtu që ujtërës qeveri të besimit zgjelor, që ka shkenca juridike, politike në kontare. Ato veç i kemi elaboruar në shumë mënyra. Pa kush e një, po një hymje e shkurt, kemi të razirat cilat janë problematorit, dhe kemi 16 tëtorin i cili, dhe sot e kësaj dit, Allah nuk e ka fitua epilogun e merituam ata që ka është përgadit malëzi. Prandaj, viti 2017 është historik.
sepse këta i kemi importu prej 2006 vetës, por politika kur nuk fillon asme një person, asme një vit, por me dekada, me shekuje, me vite, për cilët në brezat ri, edhe aty shihet stabiliteti, edhe aty shihet qartësia dhe drejtimi i qartë i çdo shteti në drejtimin e vetë, prej Ballkanit jo stabil, ka shtetet moderne, stabile, demokratike të Evropës. Sa i përket vitit 2017, tash dikur fillojnë ata trazirat e papame në historinë e parlamentit malazez, unë e kam cek, ashtirë me folë kur flet njëri për vetin, sepse unë jam në krye të këshillit administrativ, por më vjen keq se përpos disa njerëzve si janë këtu prezent, apo socialisht zotnim e Zenka, të elektor, të grupi i politikës shqiptare, asë njëherë nuk e kënë gjithë të arsyeshme të çmojnë atë gjenje, atë incident për që arsyeja kene drejtu me ato pa morë parasës e dikush mundet mje çmojnë kështu, ashtu, një kryetarit këshilit administrativ, kur në vitin Kasan Lepermena, kur në vitin ma përparshëm, balafatëshohë në të njëjtën gjonë, hiqin e imunitetit njëjtëve deputet për njëjtën subjekt politik. Asë nuk ka vej vunrej se ka nëllë ajo punë. Prej asa jetje të imunitetit, e lata kon mujtë më shkonë burkë. Mirë po, këtu nuk kam has një përkrahje të nëvejshme, s'kam has një përkrahje ati u kanë kam pritë ma shumëtit, prej subjekteve politike nacionale shqiptare që janë plotë burni e trimni, se kon gjithë të arsyeshme që do të mbrohet Luis Shkreli ndaj i Qetnikut, Mandicit ose Kneshevicit, por bile-bile në disa skena, në disa ashtu disonanca, bile-bile kënë gjithë të rësueshme se mos ju kam vetë aty në qaftu, kam ban punën teme, kam ban punën i cilin do të gjithë e mosh dhe njëri ti të kenë në të funksion, sepse është kërkes e organit qëtetnore që është parim, edhe është dëtër parimore e gjdo antar i shilit administrativ. Edhe kjo nuk është prunë, parë se një sërit më lidzi, parë prunë kura kenë pozita, edhe opozita, edhe opozita gjatë. Ma vonë konë vazhdua, konë vazhdua bojkoti parlamentit, ka vazhduhet diçka e cila nuk është afirmative për asë një shoqëri, e jo mo për një shoqëri të vogël, multinacionale, multikonfesionale, si është malizi, deri në momentin kur me të vërtet e konë palën e në vjenë mirë, se e konë vunë resi, të shka janë të bënë ata, mas shumëtit shkonë në damë të atë në që e bajnë. E kur njeriu me vedije veprën në damë të vetë, aja është atër mëzdije. Aja është pa pjeku një politikë. Totalë, sepse njëri gjdo herë, në gjdo veprim tina, menon medal ma mirë e ma mirë s'ka. Në gjdo loj, të në tonë me kënë i pari. Në gjdo dazën, të në tonë me kënë i bukur, me doa mirë, me kënë i veshën mirë. Këta kontentua mjë një losë vetin në gjdo sfera. Aja është menim jam, normal. Sepse vetë fakti që ju në këthyje në parlament, i dëshmon edhe të gjithë ata shka konë vepru dhe rritash. Mirë po, unë gjithë morë jam deklarua, asë se kam men, asë nuk jam aj, asë nuk e kam atë kapacitet politik që vetë dikën të mësoj se qka duhet me bëhaj kur ka votën e lirë popullit. Kur në bazë të votës popullit, den edhe ka fitu mandatin që nëmen popullit të veprojnë dhe të merret me problemet jetësore, politike, shësënore të komunitetit të cilit përfason. Ata atë punë se konë bënë dhe konë metë në margin politike. Mos me hi në imëcina edhe mos me hi në dukurit pa pa me në skenën politike. Jo po prenojmë, jo s'po prenojmë zgjidhjet. Jo zgjidhjet janë të rregullta, jo zgjidhjet janë të rregullta. Me orvatje dhe tentativat që të binin popullin, që 39 deputet janë ma shumë se 42. Në thonë ata me shpallin e fitoreve, kur ke një qësë deputetit, e tjere, me njohjen e zjeleve, në falisbore, e zjeleve, në atë moment, në edhe në atë komunë, kur atëne, jam mërë menja se mund formojnë pushtetin, atë jo në regullë. Ata gjithë shka kanë ollë njëjtë në ditë. Kështën që 2017 ka me metë një histori për shumë gjana, për gjanat mira edhe për gjanat qia. Faleminderit. Zotri Zenka, në gana ministrisë, resorit që ju veçni, si ishte 2017, a ishte ngërkuar? Pa, të jeti ngërkuar, mi mrama një zhjë dhe për gjithë të leshikust dhe për një përshëndetje për stafin e ju dhe për ata. Sa i përket 2017, unë mund të themë se ka qenë një
mund mi cilësuj, dëshoj të jap një karakter tjetër, dëshoj të thras si dëshmi, se si arri, si shqiptarët mund të arrinë deri të rezultatet e prekshme. Se si shqiptarët mund në mjërë samat përshpejtume të realizojnë edhe aspiratet e veta shumë vjeçare në skenën politike të Malitzi. Në prej fillimit, tu kemë edhe Gencin dhe shpitar, kur kemë shku në bisedimet e para, fitoria jo në parë ka qenë që imperativi kryesor jo njës ka qenë pjesmarrë në pushtet. Hapte se kemë thanë para pushtetarve, në që se keni frikë që nuk për i voton për NATO, tjeni sigurt votën për NATO o keni. Në pushtet dëshërojnë të marrin pjesë si figurën, në pushtet dëshërojnë të marrin pjesë si pjesë konstruktive, edhe me rezultatet prekshme. Pse e keni vlerësuar se duhet të votoni për NATO edhe në qoftë se nuk keni pjesë pushtetit? Po, ishte pjesë programore së cilit prej të tre subjekteve të cilët janë pjesëmarrës. Pjesë programore politike e Unionit, forcës alternatives është antarësimi i Malizë NATO. Si pjesë e programit ton, edhe do të thotë që s'kem thënë që na po i kurzon me NATO, sepse nuk mund të kurzon për diçka që lufton vetë politikisht të arritet. Do të thotë që nuk jem paraqit në mënyrën e lakejit i cili me zi shpret të marrë pushtetin, por jem paraqit si një koalicion të e serios, me qëllime caktumuna edhe me kërkesa caktumuna edhe me kërkesa të afatizumuna. Qka dhe rezultoj me dëshmija pari që e kem të regu që dim të bajmë edhe në nënkryetari në parlamentit, pa pik problemit. E kemë dëshmua për para, për dëshmua nësa që dim bajmë edhe pjestari në gjeverisë. Që dim kontribojmë dukshëm në cërinë apo në mirëvajtje në punëve të si në parlament, ashtu edhe në ministri, apo në gjeveri. Rezultatet e para janë arritur, t'jam i shru pak edhe mas dali, si pa kemë dalë sonte që të levdojmë, se me të vërtet vend për levdata s'ka, sepse ka vend veç për punë. Parë dhe ishë edhe më katë, mos t'i cekim disa të rritunat cilat me të vërdet një këtë vjetën a rrit, e janë pritur shumë vite me rathë, i ceki dhe Genzi. Plani hapsinor është prit vite me rathë. Mërëna, të më thanë, me fillimin e gjysës kësaj vjetës kalume, është apërvu, është pranu. Kemë ecë për para nështë edhe Genzi pak edhe e ka harru, kemi jetë shumë për para kemë mënsu në premtimin cili zhdanë lidhe me këthimin e ullishtës Valdenosit. Nuk shtrohet ma pytja, a mund këthet, apo s'mund këthet. Në biseda që kemë ba unë Genzi, Nazifi, edhe pjestar tjetë koalicionit, shtrohet pytja në shfarë mënyre mu këthy. Ka thot ishë i hapë shumë i madhë për para. Ja mundet, apo s'mundet, par si të këthet, mundu si ligjor si të këthet. Dë, Gucia ka pas referendum për fitimin e komunës plot. Petnica ka pas referendum për fitimin e komunës plot. Malësia Tuzis ka referendum. Me liqë, janë nëru ligji për kryqytet edhe ligji për organizim teritorial, që ti mundësot malësis që të fitojnë komunën pa referendum. Me ligjë apo me marveshje? Apo të duja se marveshje ka kurzu që të nërë... Pasi që ligjë dhe herëve tjera ka nërë në guvend, por nuk janë përgram. Marveshje ka kurzu që të nërë të dhe ligjë. Par kemë arritur që të fitojme edhe pëlqimin edhe partnerve tonë të madhë, të mlej. Se në është të kemë pasë edhe mrenda, ja vetëm për partnerit të madhë, partnerve tjera që si ka konvenu kjo opcion. Që të fitojt përmërësia, sepse në është edhe me kuptim, se në është kanë fitu elektoratin e vetë. Mirë pa, ty ju faleminderu edhe partnerit matë madhët. Edhe ne, e kemë binë edhe të partnerin tjetër që i me të vërtet kështë nevoja shqiptarën. Edhe rezultati është mas evident. Dë, tjetër të rritun, të kuptona, kemë mrena, ne nuk s'kem dhanë kontributve të në arritjet për shqiptarë, apo për pakica. Ne kemë dhanë kontribut edhe që të mirëvajtje në ministri cilën e drejtoj vetë. Disa ligje që vite me rathë kanë pritë më apërvu në këtë ministri, si që është ligje kundur diskriminimit. Vite me rathë ka pritë. Kja ministri në dhërëheqen teme, me gjithë bashkëpunëtor të mitë cilë t'i kemë arritë prej koalicionit t'i kemë përmërend, kemë arritë që ta realizojmë dhe t'aprovotë dhe t'e fitojnë
pëlqimin e bashkisë Komisionit Evropian edhe të aprovohet miratohet në kuvend. I shprit 5 vjet në ndërheqjen ton as aprovu çfarë ndoshta për disa vjet, për disa punëtorë cilët i kam gjetur aty ndoshta ka qenë e parritshme. Pa për fatmir as arrit, e kem to. Kem ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për pakica. Kem ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për përdorimin e lirë simboleve, i cili ka kaluar miratimin e qeverisë, mirë po pritet, masi që kemë bam me një ndryshim në ligjin për rujtje edhe një nen të ligjit për rujtje edhe një rendi dhe qësis edhe rim ligjin për simbolet shtetnore, shumë shpejt pritet që të shkojnë së bashku të tre ndryshimet, që të shkojnë së bashku të i paraqiten para parlamentit ma lezi dhe të aprovohet. Me i pajtu shmërit plot. Kemë rritë që me një marveshtje një ma parë koordinuin e pakicat, më nëjnë marveshtje me partner tjerë të koalicionit më dhejnë, kemë rritë që edhe në këshillët nacionale, 100% të arrisin të ardhunat e vetë, më thanë, finansimin vjetor. Dyta, më dhejnë që ishë edhe marë nësishme, me të shdojtë edhe me iniciativët tonës bashkët, kuptohen a ila. Unë dëshëroj që t'i japë theksin to, që ju e të është një vjetë i ki jemi në një vjetë e sa jemi pushtetë. S'kem qenë të shpitar të asë një kundërthanjen me zveti. Qëka dëshmë në kje? Kje dëshmë vërë se sinceriteti jonë për pjesmare në këtë koalicion. Gjithë aty në skeptikë cilët, vite me rathë, ndoshta dhe kanë pa koalicionet ndryshme, i kemë pa si kanë përfonuat të koalicionet. Pa fillu mirë mandati, kanë fillu gërurjet me zveti. Ne për fatë mirë, derim tash, nuk kemë pas asë një farë. Nështë dhe nëse kemë pas dhe i mos pëjtim, kemë pike një kafe dhe kemë shkëmby menimet. Por kurse si që kemë pas dhe i debat matë ashpër, se që ishë normalja. Se që të lërën. Pa, të lutem. Edhe unë dëshërej pa këta ti të kyqëm, se nështë se kam marë mirë veshë Luigi në dhe prënej dhe nështë dhe pa gabej, për... Kur ka qenë pjesa, do dhe që tha, nuk kanë reagu. Ja, kanë thamë për një. Apo të thashë, di se subjekti jem, edhe unë si ministrë, edhe subjekti jonë ka reagu, mirë pa të kuptohen e pse. Do të cekim pse. Se do të me ditë pse neve, zë nështë të dikush në gjukanë se kem pas oferta të jetë pare vokush me pej opozitës. Kja ka qenë mi herë dëshmija pse si jena me ta. Mirë, ato që është i kemi elaboruar Lutem, nështë e kemi elaboru ju, pa nështë e dikush tjetër si ka elaboru. Jo, ne i kemi elaboruar Pa, ma Luigi e thute, Luigi e ka për vedi, unë fes për vedi, të rëshu që zotit jena... Po, të kam cekë, të dëshrejt, të thamë unë, dishka tjetër dëshrejt, thamë, adin që tjena pak... Aty nëse kemë kuptu që isha nana Luigi Shkrelit. Sa të zotnit, me dash me nadash ne, si partner, e kështë isha nanë në Luigi Shkreli, si Luigi, janë nanë në Shqiptare. Ne kemë përjetu si isha nanë në Shqiptarve, janë shlusi që ishtë thamë. Ka dalë mlefi për zemre, pra ne edhe kemë ragu. Mirë për nuk kanë ragu gjithë subjektës politike Shqiptare, si që ishë lypë, si që në ka pas hije, me ragu. Në të ofendim të randë. Për, aja lamë të shofim në tardhmen, të ja popullin përgjegjë aty në nëtë, mënyrë të reagimit kundrejt shqiptarëve. Ne shpresojmë se ajo e armja nuk do të ndodhë asë një herë ma, kështu që zotri Shkreli të jetë i sigurt. Si se kena, se kam halin, se kam unë halin këtë i Shkreli, nuk e kam halin asë i Shkreli, asë të mjetë, asë të gjenësi, unë e kam halin si koncept me nimin kundrejt shqiptarëve. Absolutisht. Ajo mbetët qështje e subjekteve politike shqiptare. Ne dhe të kalojmë tek tema tjetër, bashkëpunimin e koalicion, zotri Niman Begu. Pare në fillim, kur veç keni filluar të punoni në koalicion së bashku, madje kam një tekst me 25 mars 2017, thot, i kënaqur me mbajtjen e premtimin të nga ana e qeverisë. Nëse flasim për koalicion, si është duke rrjedhur të recuria e marveshjes me koalicionin në pushtet? Po, edhe gjithë shqikuës ju e dinë edhe kolegë këtu që Forca është një subjekt i cili është mërëse, subjektet e Zotit Shkreli dhe Zotit Zenka dhe ne e kemi patur një diskurs dhe kemi një diskurs më kritik ndaj DPS-it se
ta ka ndoshta do të vizen ka apo Luigi nuk e ka kritikë as pak. S'kam kritikuar vetin, s'kam se më kritikuam, kritikoni ju bol. Dhe mua personalisht apo subjektit tim janë 12 vite që merrem me politikë dhe më ka pëlqyer shumë një kolegu im i cili ka thënë që është koha që kjo gjenerat politike të kthejnë rezultate të mirëfillta politike dhe komunitetit nga vjen. Është Luigi Shkreli. Këtë ka thënë para disa muajsh. Dhe më ka impresionuar, jo për arsye që është në studio, po që gjithë gabimet që i kanë bërë subjektet politike, si ka bërë dhe DPS-i, ka bërë dhe Unioni, ka bërë dhe Forca, kanë shkaktuar zvarritjen e disa çështjeve pa nevojshme. Duke kalkuluar nga zgjedhjet në zgjedhjet, do të fitohet 7 apo 8 këshilltar apo 6 apo 4 apo 5 apo të gjinden ato në mes shqiptarëve të cilët janë më të lirë për punë, disa çështje nuk janë zhvilluar. Koalicioni shqiptar të vendosur është koalicioni i shtrenjtë. Jo se është i shtrenjtë për vlerë monetare. Siç e Ceku, ministri Zenka, ne kemi negociuar për marrëveshje. Ne s'kemi negociuar për poste. Mu vjen keq të them se subjekte tjera të cilët do shtë janë qeveri, ato kanë pas shesin kryesore sa poste kanë, sa përqindje tjetër. Ne kemi negociuar për ato premtime, për ato ide të cilët kemi dalë në skenë politike dhe kemi kërku votën qytetar. Edhe me arritjen e marrëveshjes në tort të 2016-ës, edhe ne kemi qenë skeptik. Ende është populli jonë skeptik. Ende është skeptik. Si do të realizohet, a do të realizohet, do të ketë do një mashtrim, do të ketë mashtrim. Por me popull duhet doshta edhe më tepër të bisedohet, të shpjegohen çështjet, sepse shumë shpesh herë, edhe këtu, unë edhe në parlament e kam nap drejt spari, duket se një kohë nga ta parti shqiptare të cilët kanë pas diskurs, kam thënë, komuna e Tuzit nuk mund të fitohet pa DPS-in. Kjo ka qenë fillimi 2013-s. Nuk mund të fitohet, është realitet politik. Pse e kam thënë këtë? Sepse më kujtohet që ka pasur tentativa që kërkesa për komunë të plot të zgjatet me një këtë formën e cila është në fuqi deri me një shtator. Dhe atë kanë pasur subjektet politike shqiptare. Më thanë, ai nuk ka qenë mashtrim nga viti 2013 deri tani. Nuk është jap komuna. Se nuk është mirë nëse tregohet ka mashtru partnerit, ka mashtru partnerit, atë bëhet pyetje për çka jeti në politik, për ku i ke principet, ku ke etikën. Më thanë, për shembull, atë çështje konkrete, arsye pse, më thanë, është arrit marrëveshje me disë subjekte politike të Malcisë, do të zënë ka se ishim së bashku në takim, kur ato një zëre dhe ata që mandej asë nuk kanë pas marrë, kanë qenë pjesë marrës në tavolinë. Në këtë rast jeni duke akuzuar dikënd? Nuk jam duke akuzuar, jam të treguar është nevoja që dallimet tona të zvoglohen dhe të fokusohet në rezultate. Edhe ky koalicionit të shqiptarët të vendosur, ne këtë e kemi bërë në vitin 2016-17 dhe jemi fokusuar në të kërkesa konkrete të cilët kemi pas afatizuar. Unë nuk e harova, si ta që ju, çështjen e Vardenosit. Shkar një sekë. Se për arsye që është një temë e cila duhet të kaloj proceset juridike, por e rëndësishmja në këto marrëveshje tona është që rezultatet tani janë konkrete. Kjo është kryer. Vis. Nuk kthehemi mbrapa më. Ecim përpara. Se ne kemi pasur një Kur jemi tek Valdenosi, pasherë që është një çështje mjaft delikate. Deri ku është arritur me sipas marrëveshjes me procedurë? Marrëveshja tekton kështu që të shfrytëzohen të gjithë normat ligjore, juridike që të bëhet, dhe më thanë, të Vardenosi të vetë në fund, të kthehet si pas kërkesave të ishpronarve. Dhe ju e dini që në nivelin e katastrit të Tulqinit janë bërë aktivitetet të shumëta, janë bërë si matjet e tokës, vlerësimet ekonomike, vlerësimet katastrale,
për atë pronë dhe është fare afur të vendimit të entit që kjo tokë nuk është në përdorim, nuk është në përdorim për cilin është marur dhe i nepet kushti që të kthehet. Më thanë mot të pritet vendimi relativisht shpejt që niveli parë të vendosë që të kthehet toka. Dhe kjo është shumë pozitive. Tu siç nuk bëhet çështja kur e si. Si do të shkoj rëdhoja, unë jam shumë optimist në këtë drejtim dhe unë besoj që do të shkoj në një kërkesë. Në një situatë pozitive. Por segmenti i marrëveshjeve politike, aty e kisha qëllimin që të sqaroj. Marrëveshjet politike për realizimin e tyre duhet punë të përditshme sepse edhe ndonjëherë partneri koalicionit se ka të njëjtin shikim politik si ju. Se ka të njëjtin politik dhe duhet mjeshtri politike që të dakordohen ato politika. Sepse implementimi i 4-5 fjalive, si është për shembull që kryporja të kemi marrëveshje politike që në kryporjet të Ulqinit të prodhohet krypa. Por që akoma vazhdojmë, që të jetë zonë mbrojtur, që të jetë zonë mbrojtur. Kemi peticione dhe do të thotë vazhdojmë të kemi problematikë. Sektori është qeveritar të kry punën e vet. Ne kemi punën tonë. Kemi punën tonë. Domethënë, kemi ndonjë hap në plan, pozitiv tek kryporja? Në planin hapësinor të Ulqinit, kryporja është zonë e mbrojtur. Pik. S'ka ndërtime. S'ka ndërtime. Gjithë ato akuzat kur punohet, nuk janë më aktuale. Çka është aktuale, se duhet edhe me ditë. A ka kjo shoqëri, a ka ky komunitet, kur them komunitet flas, për komunë flas për shtet. A ka kapacitetet menaxhimit Mirfield? Për shembull, unë jam kam patur shumë kontakte me në fillim të vitit me ndërmarrjen parqet nacionale dhe ato kanë pasur vështirësi të shumta që ta menaxhoj atë. Edhe mungesë skuadro, edhe mjeteve etj etj. Tani është studimi i cili është i nga ana e Ministrisë së Porositur, i cili do të jap përgjigje si do të bëhet të shkjo. A do të jepet në menaxhim? Për shembull, se edhe ministri vetë ka cekur tani. A të jepet komunës, a të jepet shtetit, apo do një ndërmarje të gjindet që të ecë në funksion kryporja. Me vurje në funksion të kryporës, ne do të kemi mundësi edhe punësimi më të madhë, por edhe zhvillimit të turizmit i cili sillet rreth kësaj kapitulli. Dhe këtu sigurisht duhen të merren profesionistët. Tani unë shpresoj që kjo nga sfera politikës të shkojë në sferën ekonomisë, sferën e shkencës. Këto janë çështje të cilat nuk janë përfunduar, përsipër se çdo herë duheni deri në fund derisa të realizohet të jeni aty. Por kjo ishte një element për shumë pozitiv. Këtu ka pasur vones në sa i takon studimit të mbrojtjes kërpores, por nuk është proces që ecën mbrapa, është proces që ecën përpara. Në sferën politike. E tani, sektori jo qeveritar apelojnë dhe sigurisht është çështje, tani është çështje tjetër. E lidhur ndoshta me këtë pronësia tokës, si pas ligjeve të privatizimit të kuj është, dhe këto është gjallë legjitime dhe për shumë dhe është ideje që duhet përkrahur. Faleminderit. Zotri Shkreli, Zotri Iman Begu, e theksoj që keni pasur qasjen dhe i këtyre marveshjeve si në aspektin pozitiv. Ju si dikush që jeni në Partinë Demokratike të Socialisteve për shumë vjetë dhe në pushtet për shumë vjetë, pse është zvarritur në deri të tërë këto vite për të arritur do njën nga këto marveshje të shumë priturën nga shqiptaret, si pas juve? Qëvar është pritur? Pse? Apo ndoshtë modeli aktual i qeverisjes? Në bërësha këmë pas këna si të ndizhoj dhe bella shkadion, dhe koncepcioni e misionit ashtë shtonë, si bella vetë jam këtu pak edhe, si me thonë, elementi cili nuk mund të t'i qaset problematikeve jetësore ashtu si që zotëni Iman Begu, zotëni Zenga, nga aspekti i përkatsis dhe marjes vendimeve. Por që si deputetën nga komuna Ulqinit dhe dikush që atëherë me siguri që mund të plasim në këtë... Në një nej, absolutisht, do të përgjegjim. Në një nej, në zërët kryetarit të komunës Ulqinit, aktual, do të thotë, i falenderoj zotëni Iman Begun, si e shpallosi atë thanjes, nuk pretendoj se kam thanë, kam zbuluo diska treje,
por në sinceritetin më të nalt të momentit, kam shpre dëshiren që një këtë brez i politikës, të logaritë gjithë neshka jemë studio. Më thamë, njerë si kanë përgjësi, si ne me ndikujtë bojnë dishka. E kemë bërgë qytetarëve të komunës Ulqinit me lonë dishka për smarit. Me lonë interesat personale pak një anë, edhe me bërgë dishka shka mos tjetër, nëse s'kem shka me bërgë tjetër, me jallëshu rrugën, me jallon shansën të rive. Edhe kemë thamë, hajde, ta shojmë qka është interesi i qytetit, qka është interesi i komunës, shka është përgjësi, edhe të bëjmë rrugë, ose të largonë për rrugët aty në Sidon. Veç një hymje, një prolog i shkurt. Qysh me 98-ën nuk ka zgjill kryetari i komunës pa marrë pjesë personalisht vetë me partinë cilës i përkasë, me partinë demokratike të socialistës. Zdu më shku më lërgë veç, qysh sa zgjill i ndjeri Fuat Limoni kryetarë. Me thonë, s'kon pas kur farë nevojet për prezence në partijës demokratike të socialistëve në parlament, shqiptarët bashkë, në duke të ashtu në qua koalicioni, a qojtë koalicioni atëshë. Por, zotëni Mehmet Bardhi, ka thonë, jo, pa partijën demokratike socialistëve, shka kam respekt, pasashem gjithmonë për atë punë, nuk ullë në poshtë, me gjithë se vota jo në kenë dekor. Ma vonë kem hinë koalicion, pare se me Unionin Demokratik Shqiptarëve në 2010. Tash koalicionet e 2014, të një vetëmi koalicion i cili ka vazhdu mandatin e ti, të ju falenderua qëndrimit të vetë akterve të skenës politika atërshme me 17 këshiltarë, 4 mandate, sot 26 këshiltarë në parlamenti lokal me gazet bëjnë kvorumin. Me 17, jam kanë unë, me 17 këshiltarë kemë që mandatin 5 vjeqarë të ushë dherin fond. Një kësi gëzimi, më falë, mandata kryetës. Më thonë, atër, qka du më thonë me këtë punë? Gjithë mund jam kanë i menimit që të rjekin pak mrapan për intereset mija që tani jam dikuj që të veprojnë. Unë i shë tash, mos t'i bjen dikuj nësën e kjo punë. U isho fotot, isho video të shilëshohen, hapja e kufinit, rotodja, me ka u bonë ata? A thua, ashtë merite i personit? E tjera. Dhe në propi shpije. Po, i kemë shumë zonë ata si tashmur, unës, na se kemë bonë kur atë punë. Edhe jam keni gachem në fundë-funit, me 2016, me 2014, të lëshojmë për në interes përgjithshëm. A jonë që ishtë të sjanë. E pse zvarritet? Pse zvarritet? Puna, unë në bazë të asaj qka shoh direkt dhe indirekt, a thashtë në fillim, që ishë me Ferradinoshen, e për ata jam kenë gjithë mund ma te e përse i bindun, që nuk ka loj politike në përmet lojtarve politik, por politik pa kompromis nuk ka në bot. Kompromiset, konsensusi, marveshtja, ka prun zgjidhjet ma fatlume për mbar njërzimin në bot, a jo për komunë të Ulqinit, për komunë të Uzit, ose për shtetë Molidzi. Unë t'i shken i binun që hapet i tez e cila një projekt ligjë, ta sa ma shkurt, e cila ka qëllim që me jilë plunë sënëve dikuj, kur si shken i thtarë për krasja sa ide? As për Valdanos, as për Krypore, as për shumë tira. Normalisht, unë e shënërësh, edhe Kryporen, edhe Valdanosi, edhe Shtojnë, edhe Darzen, u gjithë bëlla e kam i këndërshtrimin nërësh. A disa shumë kolaj ashtë me folë për Krypore, edhe me qajt për Krypore, dikur si krejt tjetër ka kalonë Gjermani. Por ashtir me folë për Krypore, aj i cili e ka shpinë një meter, një kilometer për Kryporës. Aj i cili ja dëmtua, jënë dëmtua pronat, puna Kryporës. Në kur se ke marrë këtë parasysh? Okej, park natyror. Por se atëherë nuk është ngritë, se ju vetë nuk e kanë ngritë zërin? E kanë ngritë gjithmonë, përse tjetë shkam ju bëngit ju pëse se përmenni. A kam pas pytje në deputetit, a ka përmenë kërë përqenë? Por e keni pas pytje në deputetit në vitin 2017? Jo, 2017, edhe për para 2017, edhe dhjet se kusha kanë në bërdë. Pse nuk ka guxim dikush? Pse s'ka guxim dikush prej skenës politike shqiptare? Në thonë kush e ka quen falimentim Kryporin, ma... Pse pritë e gjithë kunë si duhet me ndalë dikush tjetër? Kush e ka quen? Më falë, ju duhet mu... A jini gazetar? Jo, edhe ju jeni përfaqësues të pushtetit. Lutem, pse dikush, vetë kam thonë parlament, pse dikush me kaqë trimni, edhe me kaqë kurajo, edhe me kaqë kapacitet do me paste Krypore, pse s'kallëzojnë që kush a kenë kryetari i këshillit drejtues në atë moment si avu qelë si Kryporës? Sa kanë kur kush për EDP-sin? Qka munohet dikush? Kumarë?
Shok, mik e dashamir, me i hill, në thes dhe pesit, a qeshja tëne. Unë di ata qka është regull, unë di ata qka është kenë me ligjë edhe kush e ka përfërsu kryporin. Por, okej, okay, me thonë, kryporia është i qeshja e cila përmenim tëmë. Meriton ma shumë vëmendje, edhe tash, bile-bile jam aq i sigurt me shkuesler që lëpe, si njerëzit kompetent për atë punë, mi shtru qeshën e kryporës në instanca më të larta. Respekt edhe Gjermanisë, respekt edhe Europës, respekt gjithë aty në që janë të interesuar për ata. Por mos të harrojmë kërkush, se na jemë rrëth aty. Na jemë përbri e rrëth kryporës. Na jemë nëllëqin e na jemë Valdanos. Po se pak me na, qasje në qartë, korekte dhe konkrete, për këta punë, për ta gjana të cilat janë me vërtet, fundamentale, edhe jetësore, për komunë të lëqinit. Pa s'kem na nevoj me ilon dekorata dikuj tjetër nësë, pëse s'munë në me mbrojt vetë ata? Pëse s'munë në? A mon men dikush, që në komunë të lëqinit a boj konsenzus për i problem? Unë kishme pas jep dikush me aspje guhet punë. Pëse s'doli i kryetar komunët? Pëse s'doli i kryetar komunët me i thirë persona, cilë përkasin subjekteve politikës, skenës politiket më lidzi, që bojnë dishka, që të qasen një problemit konkret në komunë të lëqinit. A ma me ndikush se kem pas një tryz, një nej, njërzishme, si shok me thonë, burra, një këtë punë, e do mi shtu. Pa morë parasën shti, PPD-s, ti, DPS-it, ti partijës tjetëra të ne. Jo, s'nolloj të na. Nuk në allaj të na. Ta pa s'nolloj prapë që unë që të flasë. Unë thashë në fillimi, kja kënë qasja si më shtëni shkak që të flasë për atë punë, shkak kam kërku gjithmonë. Hajde ti të merë në vesh në thirë, ma ne përgjësi në ti mumër, pëse s'pëm fut në përgjësi? Pëse nuk pëm fut ti mu në zinxhirë, si di vetë me dalë për aty në zinxhirëve? Por ke e qift me në lonë jashtë si për me gjithë shkak më kritikua. Së thëmë për vetin, merë në vesh. Pas shkotë është të përpare. Nuk ka bava ki për qeshtje jetësore, për shtetë, nuk mundet me venos një. Gjithësësi, sa kur jemi të kriporja uqinit, mendoj që kapitulli 27 dhe bashkimi Europian të tjetë ajë që do të vendos dhe politika vendore ndoshta më pak. Do të jetë detyruar. Kjo do të nashë pëtoj të gjithve. Ndoshta do të shpëtoj edhe kriporin. Vesh me thonë diqka. Vesh me thonë. Më falë, vesh. Kam obligim. Kur mos njështëm nga jo që kapitulli 17 ka me caktu diçka shka s'do. 27. Ata shka do. Ata janë floskulla politike të pa dobishme. Kapitulli 27, 24, 25, ata kanë thonë për kapitulli... Në faqë, lutim, kanë thonë për kapitulli 23, 24, po su gjithë këtë shka ka bon, këtë po su... Tone kemë kaluar. Tone kemë kaluar. Fundamenti kryesor shka më vjenë keqë, si nuk do më e kuptua, ashtë burimi. Atë jenë cënë tapë ku i rriti, atje deluj poster, atje deluj të poster, deri sa vjen po është ka, nuk ashtë si të burimi, si të gurë. Do t'i lem pikën e cemit, apo do të flasim më dhe komunën e tuzë. Jo, shamë, ka vend për replik të... Jo, më s'ka vend, më pëse? A, të shaman ngrenit fes paksa, se të shumë s'ka marrë me i shiku për zotin pra. Serozish, jam falë, të lutem, që ose në këthirëm, që ose më këthirëmet, ba të kur, urdhë fritme të 20.000. Zenka, ne jemi duke zhvilluar një emision në cilin jemi duke biseduar çështjet dhe ju nuk jeni... Adis, kam qenë fort për... Nuk jemi duke bërë politikë. Nuk kam qenë fort të dinë shumë atë, me thanë drejtën, na uzvesh në kapitë i kur s'merë uzvesh në që da me thanë 27. Zenka. 27. Zëtri Zenka. As 27, të thë mirë. Asi 23 që cili ishë më qeli pari. Sa merëm i vesh, do të dregoj koha. Ne flasim këtu për një qështje, për cilën është një, mediatikisht është shumë ngritur dhe përflitet. Unë nuk jam duke konstatuar, por jam duke vlerësuar atë situar tuar. Kështu që ju mund të toni mendimin tuaj. A da mërën me folë pas madhe, zëtë. Urnoni. Ne të flasë parë, zëtë, se genci e ceku bukur, në fillim. Edhe i dhe një rrugë shumë të bukur probleme, një qasje profesionale. Qeshtje kërpores i dhe një ekspertve me dhe një ekspertis profesionale. Qka do të batë me kërpore? Ti lam njerës si të thojnë, dëshërojmë të revitalizojmë prodhimin e kërpës. Kur e dim që kërpa për Afrike, vjen, paketohet në lëqin, dy fish ma lirë se kishtë mu paketua mu produkto. Dhe thani shë ekonomi e tregut.
Kryepore Ulqinit nuk ka më monopol në treg, siç e ka pasur në Jugosllavin. Ka qenë dy kryepore të mëdha, 3-4 të vogla. Monopoli ka ekzistuar edhe ka pas plasmanin e garantuar të mallit. Kjo ishte dhënë edhe kjo ishte vërteta. Ekspertët do të na tregojnë si mund të revitalizojmë hapsirën e kryeporës, 15 milion metrë katror. A do t'i kthehen dhe pjesë pronarve? A do t'jetë për me vroj, për si një uas për shpezët shtektar? Sepse kem pas edhe shumë ekspert të ashtu qujtë të cilë kanë thanë që në kryepore kem 300 loj, 400 loj, 10. Unë kam këtu me të vërtet merën vesh në ornitologji, edhe kur i kam pyt me minjef, 15 s'kan dit me minjef. S'kan dit me mi dalu shpendin për i shpemit. Veç kanë folë teori, cilat ja ka me hamëllësime. Kryporja punëtorët janë jashtë në rrugë. Kryporja nuk dëshirën, problemi kryporës nuk ka hamëllësime. Kejsh e tha parë zotë një, shumë qasje konstruktive. Ekspertë të thonë fjallin e vetë edhe dim që ka me bëhe me kryporja. A me përdu krypin e trash, e cilë e ka me qenë veç për rrugë. Edhe pjesët tjetër bëhet për shpend shtektar shka ka me qenë shumë e mujtu, sepse janë edhe konventet që i ka nëshkru malizime në atë 203, që janë edhe marveshtje regionale, si ruajtja teritorit, ku ishtë pjesës Velipojës, deltës Bunës, knetet e Zogajve, zonat moçalore cilat e përfshinë edhe kryporja, do thot edhe aty ka dhe obligime malizi, cilat do t'i plotësu, në favor të sajtë marveshtje cilën e ka nëshkru. Edhe me mendimin e këtyn e ornitologëve, si me të vërtet kanë marrë konsiderat. Por s'ka të bëjmë me kapitullin 27 kjo. Kjo ka bëj fare me 4-5 kapitull tjerë si kanë bënë me rujtjen e natyrës së ambientit. Lutem. Siguri, por që lutem. Malizi duhet t'i plotësoj apo jo? Tjetër, malizi do të shkaktojë të privatizimit, me siguri që do ta shkaktojë malizi, po për malizi është edhe në fund fundit liderin e gjuhë me mbylljen e kapitujve. Pavarësisht neve se shajmë ne dëshirojmë se kem arsye ndoshta kritika pozitive që të napim, kritika ç'ndoshta, por edhe ata kritika si janë qëllim keqe. Jemi ish lider në region me mylljen e kapitujve dhe me çeljen e kapitujve të tjerë. Por ai çështje tjetër. Dëshiroj që ti bashkangjitem edhe kësaj që ka thënë gjën sipas. Ma në fund, të presim këtë rezultatin e ty në ekspert, me një ekspertizë cilat profesionale e cilat do të na udhëzoj. Do të na japin dauzimin në çfarë mënyre apo disa propozime në çfarë mënyrë ta zgjidhim problemin e kryeporës. A do të mënyrë parciale, mënyrë komplete, me dy veprime apo multi veprime me rëndë për problemin e kryeporës, sepse mund shkojnë edhe prodhimi kryepës trash edhe turizmi, vaçin turizmi, çfarë thonë kja me shikutën tash shpend. Po po. Mund të shëti kthem edhe një temë në fillim aty ku ceku. Si tha Genci, kur je mul e mira kësaj ka qenë. Bisedimet kur janë sinqerta, kryhen për një orë si që kemë kryhena me forcën fillim. Kur janë pa hile, kur janë sinqerte. Je mullë një orë, edhe e orë ka qenë gjysë satit, marveshje gjysë satit bisede lirë. Rezultatet, kur je mullë bisedom, asë njëherë s'kem folë për vende. Par kem folë për të vejmë në letër, marveshje jonë ka qenë, me vunë letër që ka është realizushme. Ju lutëm. Vetëm dëshirojmë, se i kem cekë. Shumë herën jem zvarrit, duke gru njëni me tjetrin, punë kanec, pa u realizu. Kemë qilu da herë dhe bashku në Genci që kemë lëshu, pe, me partnert, për nevojët rastit. Ne janë te i kalua fatet e marveshjes se nuk ne janë plësu marveshjet. Duke u marrë në kësë eksperiencën e hidhën, jena ullë të volin edhe mas pare jena marrë në veshtë. Qka dëshërojmë, qka kërkojmë. Kër i kemë dëkurdu kërkesët tona, jem mund me partner koalicionit dhe i kemë mund të volin urdhoni. Se cila, e ka të seke kënë, se cila pik e kërkesës tonë ka dhe afatin e plotësimit. Shumica të tynës janë realizu dhe para afatit. Apo mrenda afatit. Jem pak nashën. Shumica, e një duka fanë shumica. Shumica? Shumica kyqe. Që do në ma kyqë se plan japsinor, që do në ma kyqë se komuna të uzit pa referendum, që do në ma kyqë se ligji për simbole, përdorimin e ligjë. Ligji për simbole komtare akoma nuk ka përdorimin e procesit. Isha provu në gjeveri se shafërsu që s'ka. Qeveria ka bapërin e vetë, por disa ligje kur vinë në kuvend po bjenë. Nuk në ka rralasi.
Një ky parlament në base ka aprovu ligje ma shumë se shumë parlamentet para këti parlament. Ata din më mirë... A din me siguri kanë aprovu shumë ligje edhe shumë mënyrë kvalitative. Mas shumë ti të kanë aprovu. Në këtë parlament pa vjen keq që të zhlypet pak të... Që lypet unë tja thëtja, jo kesh pa vjen mirë, por edhe s'ka dash genë si nërse për modesti të thojnë, po kjo parlament që ala asë një ligjë nuk e ka marë në rishikim, për gjitha ligjët cilat i kanë ardhë, i kanë aprovu. S'ka ligjët që janë ka 4-5 vjetë pritje. Si shka po qesh. Që genë si nëse të thot, nuk do bërë një edhe nuk kërëta, ishmerit edhe s'ka rënsi, s'ka rënsi, ishmerit edhe në kryetarit tonë që e kena profesionet tje. Ishë merit edhe nështë a jeme si minister, i cili në gjeveri kam më manë edhe unë kontributën për aprovimin disa ligjeve. Edhe unë kam që në gjeveri kundur disa nështë të disa zgjidhjeve. Normal, se nuk kem shku në pa kushte në koalicion. Nësë kem shku të koalicion që veç me ngridor, për me dhanë zanin tonë, me pëlqimin apo mos pajtimin tonë. A ishë ka ishë ma tjetra, që ka dëshërë që i në tjinëp edhe i theks, pak ma konstruktive dhe në lidhje me këta me pjesëmarrjen tonë. Tjeni sigurt që s'kena me qenë, tjeni me sigurt që s'kena me qenë dhe pjesë e pushtetit, po që se fillohet me impraktik vjetër, për që nuk besom se ka me qenë, besom të mirë. Falinderit të Trizenka, po kalojmë të këte më tjetër. Ja, në që se këtejnë politikeve që mos më majtë prentimet. Zotri Trizenka, ju lutëm, me radhë të gjithë, që të dëgjojmë njëri tjetëri, më dhe pasaj do të jemi shumë konstruktiv. Ju keni, ju jeni shumë mafër edhe në Podgorisë, që që mund të... Jo, mafër jam me genci. Jo, po ju të dy. Jo, me genci një mëzërë. Që mund të merë një vesh edhe jashtë emisionit, për qështje tuaja. Zotri Trizenka, do të flasim për buxhetin e vitit 2018. Rezulton që mund të kemi investime kapitalet të shumë priturë për shqiptarët. Sa ishte e vështirë që të inkuadrohen disa nga pikat të cilat ju me amendamente së bashku edhe me zotri Shkrerin dhe disa nga deputetet, sa janë reale që do të realizohen ato pikat të cilat i keni propozuar e që janë jetësore për shqiptarën e Maltezik? Jo, unë së pari deshta një loj replike me zotrin Shkreli të bëj se para se t'ju përgjigjim në këtë pyetje, për çfarë arsye. Zotri Shkreli në metodën e tij se ka kështu gallat apo sulmon kryetarin e komunës i cili është duke u fotografuar ndoshta me një rotondo me tjerë. Jo, shumë gabim. Ishma tjetër që fotografohet, nuk e ke kuptuar. Nëse. Alert tjetër. Po, gjithë puna don një fazë procedurale dhe një fazë të punës. Edhe unë jam i sigurt se unë sigurisht flas si deputeti Forcës, edhe i shqiptarët vendosur, por jam i sigurt, si pa subjekte nacionale shqiptare, këto çështje nuk do vishin në rendite. Jo në këtë formë, dhe në këtë mënyrë. As këtë formë, as këtë mënyrë. Mund dhe zotë i Shkreli nështë të kete, edhe ne kemi, po, ato ka i 35 gishta në parlament. Më thanë, 35 gishta. Por ato shumë rallin i delegojnë të çështje, apo i fusin në tavolinë. Kanë shumë tjera, kanë komptare, kanë Mojkovcine, kanë Shavnikun, apo... Plozhinet. Nejse, gjithë qytetarët, dhe ne i kemi vunë në tavolinë. I kemi vunë në tavolinë. Edhe janë pranu, se nuk është mirë të një të shemëll, si të thotë Shkreli, kush ishte në bord drejtues të Krypore, se nuk ishte nga DPS-i. Po ne edhim historikisht se politikën e privatizimit apo politikën e udhëheqjes të marrëve shtetërore ka udhëheq DPS-i me SDP-n. Se kanë udhëheq për të subjektet nacionale shqiptare. Ato plane janë aprovuar në vitin 96 apo 2004-2008. Për fatkeqësi, pasojat kanë qenë që atë ndërmarrë janë fikë. Dhe ne kemi si subjekte e kemi deleguar një temë e cila këtu quhet, dhe me thanë, rishikimi i privatizimit në hoteleri. Nësë mund të merëm me emra, me një objekte, me objekt tjetër, tjetër. Por është dëshmu se komuna jonë ka pësuar nga privatizimi dame të cilët nuk rikuperohen. Nuk rikuperohen. Ne nuk kemi prokurori. Nësë jemi prokurori, ne jemi deputet apo atjera tjerë, është një qështë tjetër, ne që bëjmë
të krijojmë kushtet që sa më parë të zgjidhen ato çështje. Nuk di a keni ndëgjuar në pyetjen e fundit kur e kisha ministrin e turizmit për hotelet... lokacionin e hotelit Ishjadrën, që gjyqi po, që gjyqi i Malit Zi ka pruar kë për çështje ekonomike apo që nuk mund të shkëpus kontratën të mira detare me te, kinëse se nuk e ka realizuar kontratën. A i zotëria ka marrë, ka mëndhe të mamë, ka marrë lokacionin edhe ka mbyllë deri në vitin e sot, 18 vite pritet për atë lokacion. Si kur ti ishte i pastër, unë jam i sigur si brenda muajit apo për gjysë vjetët do tjetë investitori aty me makina. Atë është përgjegjësi, këtu ka përgjegjësi politike për këtë çështje, edhe ka përgjegjësi tani ekzekutivit, më thanë. Unë e shtyë Ministrinë e Turizmit të merret me këtë çështje ditë e natë. A bëjnë atë në mënyrë nevojshme? Jo. Për mua, për shembull, është një segment që bashkëpunimin me disa ministri, unë si deputet nuk e kam nivel si me ministri tjera. Ka ministra të cilat janë të fokusuar, ka ministra të cilat nuk janë fokusuar. Dhe do të kthehem tani në pyetjen tek buxheti 2018. Tek buxheti viti 2018, domethënë buxheti viti 2018 për mua më në fund i ka disa ne kemi punuar së bashku dhe posaçërisht shembull do të janë dakorduar disa elemente të cilat janë si qoftë kërkesa politike por më tepër janë ekonomike zhvillimore. Të ketë atë elemente se nuk mund ka ndodhur një herë kur një takim ndërkombëtar kam biseduar për kalimin kufitar s'ke zogaj se një deputet ka thënë pse e përmend ti i pari. Kush të ka thënë? Përmeti. Kush të ka thënë? Një deputet dikur. Çka është? Si ta kanë ti ka. Po, si kanë mirë ka. Po, për që është një gjë e cila më tepër flet për egon se sa flet për realizimin, për rezultatet. Dhe besoj se tani është duhet të jemi fokusuar në rezultat prekshëm. Ministria e Financave, Ministria e Turizmit e Zhvillimit Qendror shumë për arsye që në buxhetit ka një seri dokumentesh apo projektesh të cilat tani do të nisen. Për shembull, jam personalisht nuk kam nevojë për arsye që kemi këtu një lloj portalesh të cilët merren me krijimin e atmosferës mediatike etj., të cilët nuk e kanë shënuar në websajtin e vet që është nënshkruar për kontrata për kaldërmimin dhe rikonstruktimin e Kalas. As se kanë shënuar me një lajm të vogël. Është investim 500.000 eurosh. Është investim që ka pas procedurat e fazat e veta nga projektimi, nga tenderat dhe as më shënu si lajmë është diçka për mu jo habitshme, po është... Por ju mund të shpalosni ato të arriturat dhe pastaj puna portaleve le të mbetet puna se cilit. Jo, kjo është një gjë të duket sikur se secili skenën politike, mendimin e qytetarit ato shumë e krijojnë. Është një skenë e cila nga rrjetet shoqërore, nga portalet marrin informata të ndryshme të cilat fatkeqësisht nuk i përkojnë interesit. Unë nuk dua të mbroj zotrin Shkrelën kur është në Këshill Administrativ. Ai ka patur shumë vendime të vështira atje. Shumë vendime të vështira, edhe për me disa unë nuk për shembull nuk jam dakord. Nuk jam dakord, por ne duhet të dimë që zhvillimi i shoqërisë nuk i takon vetëm një njeriu, një segmentit, një subjektit, por secili duhet në mënyrën sa më të mirë mi vë punën e vet. Ju e theksuat çështjen e Kalas, po çështja për herë të parë vjen në rënd të ditës në këtë formë edhe çështja e ujësjellësit në kraj. Mund të jetë reale kjo për vitin 2018 pasi që Parlamenti i Malit Zi i ka krijuar obligim qeverisë të punojë në këtë drejtim. Tu kemi pas përkrahje si këshillit ekonomisë ku ishë kryetar se kulliqit e PS-it, si bashkëpunimit në mes të deputetve, ne shpesh herë tani amandamentet i shuajmë bashkë, i propozojmë bashkë, jemi propozuas amandamenteve për 1 milion euro në komunë të Ulqinit dhe 1 milion euro në komunë të Tuzit për bulevarde. Dhe to tani janë obligime ligjore, to nuk janë më obligime
premtime, apo, tanë obligime ligjore. Budgeti është ligj i cili duhet zbatu. Si duhet zbatohet, ajo varet edhe nga ato pjesa ekzekutive, por... Ndajte, bëllë folim. Përfundon, zëtëre, në Manbegu. Të këthem në atë replikën, të ndoshe nuk isha i qartë, pa subjekte politike shqiptare, këto çështje nuk po flas për milion, po flas për kryporë, po flas për komunë Tuzit, po flas për kalime kufitare të cilët duhen të hapen edhe në Ulqin, duhet punohet edhe në Kraj, edhe rruga për duhet të bëhet analiza dhe rrugës për Plavdeçan, shumë vështirë që do të ishin në rendite kaq shpejt dhe në këtë formë. Është vërtet. Zotri Shkeli, si e vlerësoni ju këtë situatë? Por do të doja të theksoj edhe një çështje tjetër, është vërtet e dukshëm, do të thotë një mosinkuadrimi apo mosharmonizimi i votimeve ndërmjet juve dhe zotrinë Manbegut. Nëse flasim për Këshillin e Radiotelevizionit të Malit të Zi dhe Këshillin në Agjencionin për Media Elektronike. Do të thotë ju nga ana juaj Këshillit Administrativ e keni vlerësuar se është çdo gjë në rregull dhe i keni zbatuar rregullat tuaja deri tek votimi. Nga ana tjetër, zotrin Manbegu nuk e ka dhënë për krahjen e tij në plenum. Cilin nga ju keni të drejtë në ligj? Cili është implementimi i sakt i ligjit? A jeni ju në të drejtë apo jeni ju në të drejtë? Si e vlerësoni këtë situatë? Po ja filloj prej ka pyetjes fundit, megjithëse kam edhe diçka në fillim të them. Sa i përket ligjit jam unë në drejtë. Sa i përket parlamentit, është Genci në drejtë. Dhe si e shpjegoni këtë? Shqetash po shpjegoj. Në krejt botë, belatash nuk përna në rojnë malëzi, në krejt botë, ku ekziston sistemi parlamentar, deputeti voton lirëshëm. Dhe deputeti për votë blanën, asë një replogari, asë një përgjësi dikuj. Mirë po, ajo qeshtje. Kur shkon para deputetve, ata bojnë politikë. Deri sa të shkojnë, deri të deputet, deri sa të shkojnë plenum, në salë ku ashtë zbukurim, i aty në shkapunohet mas perdeve, aty duhet edhe shkencë, aty duhet edhe ligjë, aty duhet edhe moshkelje ligjit, aty duhet shumë gjondat të cilat publiku nuk ishe, kështu që absolutisht, vetë kur farë kundërshtimit, na drejtim nuk kam as me Gencin, as me një këshiltar tjetër, i cili nuk e ka përkra ta që ka venuas këshili administrativ, se vetë fjalla këshilit administrativ, aty nuk ne fort mundësi që me ban politik. Edhe në fund-funit sa për publik, një këj burë si janë shkarkua ma në këshilit administrativ, këj as në zilin e ti nuk e ka kalu këshilin administrativ, por opozita e atëhershme, kunder interesave, si mas tënë, të partijës demokratikë të socialistëve, i në votën që a i tjenë antari këshillit radio-televizionit. Edhe e treta gjanë, ala nuk ka mujtë dikush më anspjegua, shka nëllë në të këshillë, shka dahet aty, shka bëhet aty që si ju në kap tanë të mansi njëri dekun për shkum, e nuk mund dalin për e aty. Pa i hera shtu, pa të ju në shgarku ministra, ju në shgarku kryetarë, qeveriet, njën shkakru pokurër, njën shkakru kretarë gjëgjit, dhe kur që nga kurkuj, proces gjëllor, ata asësi nuk ju lëshohet, asësi nuk ju lëshohet e i venë. A gjithë me i vetë 450 dherin 500 euro, është rrëve. Po masë është ashtë tonë. Spekulimet tonë që mund të jetë, do të tëtë, si tentativ për menagjimin e radio-televizionit. Pa, a disi... Qoftën nga se cila anë e parëve. Në basë të asaj nëse për cilim e ralë, shtëpin, sot e kemë këtë Lekovicin, tjetër partje kemë Pajë Zhurgjicin, i cili cekë që në mlilit këshilit të radio-televizionit, në pike në rendit ditës të ndryshme, është diskutua se dhe kush marë në emision. Ajo publike, ato se kam qitë vetë. Ajo vepër penale. Ajo vepër penale. E kush e financonat atë institucion? Nuk ashtë e të vetë e uta? Jo, ajo është financonat e krora. Ajo vetë ju kam thonë lidhje. Unë kam për dy arsye kam drejt me të kritiku omar Pareser si qytetar, si të financoj e dyta, si deputet si të kam votua budgetin, e këta si të mbrojnë ty, e kinë se ti rënta, e ma qëtë fotografin të e me jashtë aty me zinxirë, e me së pink, atë e s'ka në ardhë asë një herë deputet të asaj subjekte politike, asë mje përkra budgetin, e ti e ke zhjitë mbështetin të ta. Më thëmë, pa ja qërë se politike. Kam kjo se më lejon, normal, se
Unë që mojësia shumë mirë t'u dhejtë emisionin, sepse nuk akolaj me i futë tonë të njerës të më kanë ka qëtë. Ju nuk ju jeni njerës të matur dhe bëni politikë të ditë në nivellin më të lartë. Jemë gjithë fare. Zëtë një Liman Begu. Nasë një qasje politike, temen. Nasë një qasje politike. Bile kam thonë kur, pak kush bile a kitë thonë. Nuk kam mirë me folë për vetë. Jemë kanë gjithë subjektet politike shqiptare, plus edhe nasë një deputet shqiptarë, Në ka thirë, hoj ti, atje ka spuzhi kura kanë atje. Edhe kur i kanë thonë si njëllë, bajrakun, ose flamurin e curis, dhe prumjen, dhe realizimin e interesave të popullit shqiptarë, malzi, ja kanë lënë partive nacionale shqiptarë. O, ato më ka qërë, ma ka përmenë kërë, me thonë, nuk e kam pas vetë, edhe vetë fakti se nuk e përmenë arasish në altë të tëtën. Po ta shte gjdo individ, Çdo individ lindin egoizmat i ka të vetë. Sidomos politika nduket ma shumë se as një sferë tjetër jetësore të banë me kënë egoist politik, normalisht, më thonë. Ta është, më thonë, menimin për këtë koalicion, menimin jenë personal. Menoj, sincerisht, edhe këtë e thonë me plot bindje. Koalicioni, aktual, pa kur farë mra paskenet politike, koalicioni, aktual, shtetror, në malëzi, për mua, është koalicioni maj sukseshëm në përbërje i partijis matë malën pushtet me pakica. Përmenim temë, ti i realizojmë tana. Që, dikush nuk e qëmon e vejreje se bëlla dikush e qieshet edhe me një sarkazen politike flet nëse i funksioner i partijis nacionale shqiptare dikush e qëmon sukses në inkuadrimin e malizin NATO. Po mua personalisht, ma konë personalisht, në takime personale, nuk ka met burë shtetit shqiptarë si nuk nga ka urua përgëzua për këtë punë. Po molizi pa shqiptarë nuk i të kenë NATO. Andaj, pa si pa më varur. Po, mas me pa keni pa më varur si të kenë NATO. Unë ata po të me thonë. Atërë, pse na e minimizojnë, pse na frigohë, na me thonë, se jo marga dalë, inkuadrimi i molizi NATO ashtë jemi, isoj si ati prej Majkovcit ose prej Kolashinit. Aja është qasja e me politike. Le besoj që këj koalicion mos me ken egoizmat e mërëndshëm në subjektet politike. Pikrisht, edhe kur jënë pytje Partitë Nacionale Shqiptare, ka mundësi matë e përmjetës për parën. Por me ken qartë edhe sinqertë nërmjet vetit. Hajde, si një këtë punë do më realizua. Jo më mshet në përhodnicje në komunën një anë i tjetër, edhe kush më jalon vetit, si a që ka tonë, pëse e përmen ti skerën, pëse e përmen ti urë, të ashtë si vetë me tonë ti më së përmen urë në Velipoj, su kam daje të atje në Velipoj, edhe me lakallu në përto, këta me nëse përmen të jashtë janë. Jo përmen edhe me të ndore për iniciativë. E nëse na veprojmë ashtu, gjithë ka mund të realizohet. Mali zinja shumë i vogën. Nevoja për subjekte nacionale, e posaçërisht me nacionale, me vizion evropian, si që janë shqiptarë, këj shtet ka me pas nevoj gjithmonë. Qoftë dhe Partia Demokratike Socialiste në pushtet, edhe mos qoftë. Ajo është trend edhe tem e parë anashkaluashme. Ajo nuk mund të anashkaluat, nuk mund të anashkaluat. Sa tim na sinqerë, sa tim na të angazhum në drejtim, edhe sukseset ka me kanë matë mlaja. Por vetë kur flas dishka, për kërpore, unë nuk flas për subjektet nacionale shqiptare, u flas për ata që mënohen, ju në kanë 18 vjetë në koalicion me nejo dhe të shpërkursion s'pas kënë pa pas fajnë. Vetë ata s'kish me e bon kur. Unë kur periollën, 2006, 2008, që jam kanë koalicion me Unionin Demokratikë Shqiptare, të nuk ma ka një kush i deklarat se kam kritiku për atë punë. Jo më djallë që jam kanë vetë pjesat i koalicionit. E këtu është pak a modernizim me hilë peshen e me mshedoren. Jo, nësë jenë koalicion, përgjësit i kemë së bashku. Nësë jenë koalicion, kritiko. Kështu që ata stafë, se kam pas për kryetarin, se rotonë dhe mësë banë me i thonë dishka, se nga ka bloku, nga lërë në lujtë, nuk e kam pas në menën për atë punë, për e kam pas dikush si bela me merita, dikuj tjetër, aken aty ku aken, dhe tash aqë, maqë egoizën, e reklamon, kinëse për i subjekt tjetër politik, e reklamon të arritunat e koalicionit, për qëtë vetin, për më e egoizën politik, kam drejt një që mua të punë. Gjithësi jemi këtu për të shpalosur në qështjet në nivelin qëndror, apo ja. Dhe këto të cilat i kemi përmendur, qoftë pika kufitare Skje Zogaj, qoftë pika Shënkoll Hutaj, Pulaj,
Të gjitha këto janë bërë pjesë e buxhetit 2018 dhe kjo është arritje për të gjithë qytetarët të cilët jetojnë këtu. Zotri Zenka, nga ana e qeverisë, sa do të jenë të realizueshme në vitin 2018 buxheti i planifikuar? Po, që të jam, buxheti planifikuar me siguri edhe buxheti 2017, edhe se është përgjysmu, gjithsoj që ka qenë një vit i kursimit, i keni jenit masët vedishëm që janë, jam më më fatë keni pas rast që të njoftoni që i ka pas rritje 4 presje diçka, që ishe pa pritur, prishmërie ka qenë 2 presje, 5, mirë po ishte i kalun 4 presje sa, që do të thotë që kem një rritje ekonomike, që nuk do të thotë që mnihet me jenë në qytetar, sepse lypet kaluat edhe një vit apo 2 apo 3, që në vitin tek 2020 që të kemi me të vërtet rezultate të për të kapshme në ekonominë e çdo qytetarit. Unë dëshiroj që të ma të për të fokusohem me pjesën ku unë kam mullu në gjeveri, aja është që falë, thamë edhe njëherë, dëshiroj të ceki, je njëherë, për kurdo që ullëm edhe kurdo që e kam rastin e ceki që falë, harmonisë, apo mirë kuptimit që i kem pas në nërmit vedi, që e kem edhe kem harrutën se kem laksin rrugor ullëshin kryth. E kem prit një vjetë, dy vjetë, tri vjetë, ishë realizimin e sipër. Me siguri edhe për kërkesat tona, shqiptarve të cilë bajnë pjesë në buxhetin e 2018-ës, me siguri me meritat e shqiptarve do të realizohen. A kanë më realizu si mjetë, apo vitin tjetër, po qeset njajtën njërë, me të njajtën koordinim, me të njajtën kam ngulje, fokusohen në realizimin aty në projekte, me siguri kanë me qenë realizushme. Sepse edhe në takime që i kem pas, me, sepse edhe këta akset rogore, cilë t'i kini cek par, kanë bajnë me dy shtete shqiptare, Kosovë në Shqipnin, detyre jonë ka qenë primare dhe parsore që t'i animom, apo t'i bindim ata për rëndësinë vitale jetësore për shqiptarit në Maltëzi. Çfarë rëndësie kanë, edhe t'i bindin që t'i animon për rëndësin, apo për interesin, që t'ken interes edhe ata në, që të fokuson në realizimin e këtyre projekte. Sepse nuk ishtë vetëm dëshira një palës, duhet të ekzistojnë dëshira dy palëshe që të realizot një projekt në nërkufitar, si me Kosovë, ashtu edhe me Shqipnin. Neve... Një punë e cila... Aja ka të baj, ka të tyre, gjeci si në kryetaru, si ministrë, gjithë në ata që cilë në kontakte cilët i kemi, si me zyrtarë të naltë në gjeveritarë Shqipërisë, si me zyrtarë tjerë cilët janë në pushtetin Liqëvëns, me siguri i kemë fokusu dhe i kemë shprekhte dhe shirat tona. Shka ishë edhe një arritur e jonë. Dhe thotë që nuk kemë, pardon, pa më vërsish, nuk kemë as frena, pa thjesht shprekhim dëshirin, edhe nuk kemë, tjema dhe sinqertë, nuk kam pas dretësh rastin që ndikush më të rrek vrejtjen pse e kërkove këtë apo pse fole këtë. Thjesht e i kanë pareqit situatë fare normale kërkesën teme. Për nevojët e shqiptarëve në Malzi, po në fund fundat për nevojët e pakicave tjere në Malzi. Sepse ka dhe pakicat tjere në Mulej, kemë pakicën Kroate, kemë pakicën Bosnjake, duhet të animohen edhe kërkeset e tyne. Po thot nuk kem pas në asnjë rast që të nalëna apo që të kemi një farë më kamze në punën në rritën e rezultateve tona. Saj për këtë tjetër së këta si që cek edhe Luigi. Kërësori është që këto të rritën e që i cek me na, mas t'ja falim vetë vedit, këta duhet t'i përshkruan koalicionit. Sepse vetën e vetën si koalicion kem ujtë t'i arritësim të rezultate. E ja tërë që dalim në televizor, të dalim me reklamimin e disa projekteve për një parti e cilën atë kohë s'ka egzistu iqë. A s'ka qenë nanër e parti kërko. Se i kanë prupi shpia të projekte ata, nuk i di se kanë pas një aparatur komplet në mrapa vetë vedit. Pa të qesin dhe Hotel Galebin pra që e kanë në shkrumi për ishë. Përse qëtë dhe të rriton. Merita këti koalicionisht që i kemë zbardhë
Çeshin e Kalebit, që ishin shko, ishin në gjyqi dhe në prokurori. Mirë, tani jemi duke folur për buxhetin e 2018-të. Ky koalicion në 2018-të po shpalosim ato që nuk janë në temë bisedës. Të hym në propagandën e zgjedhjeve lokale. Unë jam të folur. Unë do të kaloj tek ky. Ka mos ja mos na se dersi. Atëherë përfundoni apo si çmos. Çeki kët ka qift bath me ndërprerjen, se unë me minutazhën, me minutazhën ti përsjell ta kolektemi të fol se kam paçi i përzihesh fal. Për ne jemi duke diskutuar me Trizengën, nëse ju keni hapësirë të mjaftueshme dhe mund të shikoni edhe reprizën sepse nuk jemi duke bërë cenzurë. Nuk është problemi më i të ndeshëm lanë me shpalos këtë që kam me folun mirë, mos ndeshëm lanë është problem. Unë e di ko ke halin, po më lënë të marej. Unë halin e kam që të drejtojmë emisionën dhe të rishikosit të marim një mesaj të qartëm nga të gjithë tjimë dhe dhe kjo është. Që mund të përfundoni fjallin. A ka mundësi diçka? Se unë me të vërtet kam qef të jem pjesë konstruktive e këti emision. Edhe nuk e pash që dikuj për folë para folësve të mi, edhe kur barë në plika, u tentatove të jam marrë fjallën. Zëtë Rizen, ka vazhdojnë ju lutëm. Pa, atërë faliminderit. Nuk jemi këtu në replika politike. Jam shumë i njohë që i madha të rasin të vazhdoj. Unë dëshrej të flasë për përgjegjësi. U cek edhe parë, e arritu nishët që kemë pranu gabime tona, që mos gabum të ardhme. Aja ka qërë edhe një pjesë konstruktive e marveshqës tonë. Që mos dalim vesh që kemë jemë mundu mirë, të pranum edhe gabime të cilat i kemë bëhë, për që zguzom të i bëmë të ardhme. Qeshë e mansishme, falë këti koalicionit edhe janë të shpalos disa noshta dhe kanë qenë edhe lejthitja apo keq informime të opinionit kur është folë për shumë projekte në Ulqin, cilat i kemë fajsu gjeverin, i pari unë. Derë së më kanal gjeverin me dokumentet që pushteti lokali ka batë punë. Edha do të pranon. Unë jam ajtë cili kam në këshilin për privatizim që e kam grishë qeshtin e Galebit. Edhe me kam ullje, kam kërku edhe kërkej që gjithën përgjesat për atë genocid në i turizmit të Ulqinit. Kërkej me kam ullje, si pjesë e koalicionit, së më kanë thanë asë njerë në allumë mëse kërka, si pjesë e koalicionit, kush janë ata cilë kanë konstatu në basë qëfar parametra që i Galebi ishtë i dopt që do të më prishë se pa mëtë njerësit. Kush janë ata që i kanë nënshkru lejen për më prishë Galebi. Kush janë ata që i kanë leju hotel Jadranim, syka, ka që vjetë rinë në kupimë. Se ishë në kupim një personit i cilit është ka adek. Par jam e dhaj që i kam kërku para gjeverisë dhe komisionit për privatizim, para koalicionit, thamë edhe njëre ceki para koalicionit, që të shkëputët... Që të shkëputët... Nuk keni duke folur për buxhetin e 2018, për së një bëmbjeni në situatën e papërqesma. Edhe së pashë dhe që Luigi farë ka folë për buxhet. Ka folë as... Këshilë administrative. E ka folë këshilë administrative. Ne ke folë Luigi me dedikim posaqëm. Pa mirë, edhe unë jam me dedikim posaqëm që të fjasë për të arritur e për punën teme. Por mund të flitni në emisionin për Galebin, apo jo? Ne me siguri për Galeb të shtabi një ekonomist, i cili me të vërtet edhe sa kanë më realizu, ku kanë më realizu, unë kam interesin spari treva dhe trojet ku janë ku gravitojnë pakicat. Për atë më pytë mund, që ose dhe me më pytë të mandë për atë, masë më pytë për budget, po më pytë për rezultatin... Jo, budgetin, kuptimin e pakicave, budgetin në resorin tuat. Ta spjegovë parë, basë në fillim të emisionit të spjegovë, pas ditë sa ki mujtë me më kuptu, fillim të emisionit të kuptovë për realizimin në disa projekteve. Edhe kjo ka të bëjë me buxhet, sepse realizimi një projektit në sykë, Tjadranit, aty ku i thomë na, kishte me ngritë dukshën buxhetin e një qytetit. Mu primar më interesen me ngritë që i këti qytet, mi liruat sykë, mi qitë që eshte në gjyqë, edhe si që kam kërku që të këputët kontrata. Edhe ishtë qëndrimi komisionit dhe qëndrimi gjeverisë që të këputët kontrata me ishtë kontraktus të Jadranit. Qëndrimi Komisionit për privatizim edhe gjeverisisht që të hetohet dhere në fund që është e Galebit me inisiativet e mija, si pjestari koalicionit shqiptar të vendosu. Këmë thë, këta në të rritur në tona, që nuk ikim për përgjësis. Unë e kam kërë përgjësit, në kërë i shpirë, Galebi kam qenë pjesë e pushtetit lokalon.
Bela kam fajë edhe unë, mështin mu edhe të mu, vjen edhe mu pra ka në qosë se kam fajë për atë krim, se i genocit. Të gjarët do të me folë, nuk kene... Ato do t'i vlerësën të kukur, gjithësit. Nere t'u folë për trevat ku, a kena folë për katastrofën e privatizimit në treva shqiptare. Pa do t'i vjerën, zotë Rizenka, ne e një hapë, ne e neve si koalicion dëshirojmë që i të shirojmë të pasoja. Neve si koalicion kërkojmë, neve si koalicion kërkojmë projekte treje për revitalizimin e zgjendjes katastrofike në ku gravitojmë pakicat. Ne përmes kërkesave tona, kem harru, që kem edhe që kem kërku që të bëhet projekti për rrugën 4-4 kursive për masi që jem vedishën që Shqipëria veç e ka projektu në vizionet e saja të investimeve rrugën edhe urën bun, konforma saj, një takim cilë e kem pas me kryetarin e qeverisë, komunë Tulqinit, një nërmarveshti ka qenë edhe që të bëhet projekti për 4 kursin në rrugën e shtojtë. Që të lidhët që të jemë vesht para përgaditën për akë projekt i cili ka me qenë shumë afer. Noshta nuk është një këtë 2-3 vjeqar, për me siguri këtë 5-6 vjeqar ka me qenë realizu shumë dhe projekt. Se nuk është nevoja vetën Ulqinit, për ishë nevoja e kemë tjetër, saj përket bugjetit, për me përmisu bugjetin. Në këtë drejtim kam qefur në folë për bugjet. Kem investitorin i cili, kem studim, 3 studime lokacionit cili ka kalu gjeveria me në kërkes komunës. Për 3 resorte turistike në pjeshtojt, buzdetit, të thotë, veç i kemë 3 trojka 7.000 m2, cilat është dhanë leja që i të revitalizohen apo të përdorohen për më batë 3 resorte turistike. I kemë pjesën hije që është parashefë dhe plani hapsinor, të thotë, veç kemë kriju bazën themelore, para kushtet, para dispozitat, për me afru investitorët dhe që t'i afrujmë. Nësë kemë pas dhe në djetë që ka t'i afrujmë investitorëve, ka nërë kemë thënë s'kemë plane, s'kemë plane. Urna zotë një të shke 7 apo 8 lokacion, dhe urna investa që ka dëshërush të i kemi planifiku këta. Jemë shërbimin e juj. Vetën këtu s'ka vetë reklamim. Tu s'keni me pa nesër vjetën tjetër, apo mas 5 viteve, kur s'keni me një pimeje që i e ka realizu me të zenka i këtë ligje për këtë ligje. Pa kemi një pimeje si pjesë e koalicionit. Në regula, e të janë qështet e tua, ju ajo të mbrenshme, ato për neve nuk në intereson fare. Janë pjesë e koalicionit, që ka që faliminerit. Një të ishe asaj për këtë lidhjet për... Ju keni marrë hapsiren mjaftë të madhe, kështu që me sigurit që do të shkurtojmë edhe qështjet tjera, kështu fatkesisht. Do të kalojmë tek një qështje cila sot ishte mjaftë aktuale, ishte takimi i kryetarit Brajović mes të subjekteve politike të cilat ishin prezente, ishin do të thotë jo të gjitha, pasi që opozita nuk ishte pjesëmarrëse. Zotrin Imanbegu, si e vlerësoni ju këtë takim konsultativ, pasi që zgjedhjet presidenciale pritet të shpallen të premten, sipas deklaratës Brajović. Po, takimi ishte sot në kryetari i parlamentit duke respektuar procedura demokratike, i kaftuar kryetarë të partive parlamentare, të gjithë të jenë dhe të japin mendimet e veta për obligimi ligjor që të shpallë kryetari parlamentit zgjedhjet presidenciale dhe tani më dihet korniza ligjore cilë është korniza kohore nga 20 marsi deri me 20 prilli. Në të fatë kohore do të shpallë dhe mediat spekulojnë cila dit do tjetë dhe është për mua fatkesisht është pritur që opozitë nuk ka marrë pjesë. Gjithë ajo skema ligjore e të nishme për zgjedhje është votuar nga ana dhe opozitës musaroni për nësi shqiptarët në ende e ndim vejtit të dëmtuar që na i shupi një drejt nga një zone veçantë. Sepse përfaqësimi na është zvogëluar me numër. Por për dyshimin e ligjit zgjedhor, a është arsye pse nuk e votuat ligjin zgjedhor në kuvent? Kjo është arsye pse s'e kanë votuar ligjin zgjedhor, për arsye që nuk e kanë votuar edhe në 2011 dhe në 2014 kur ishte edhe tani këtë propozim. Kim bëjt kujtuar para, po, kim bëjt këtë zgjedhje. Por opozita sigurisht që do të shfrytëzoj raste të bëj, por nuk mund, unë kam thënë edhe në disa raste tjera mediatike, opozita Mali Xhi, jo që po merrem me te, por opozita Mali Xhi është shumë heterogjene dhe shumë në drejtime ndryshme i kanë të programet partijake.
dhe tentojnë të thiren që të bahen në një thes. Të bahen, të kenjë, ata mund të kenjë një qëllim përbashkët, apo dy qëllimet përbashkëta. Mandej i këputet funksionimi, apo këputet drejtimi arshëm. Pse? Dikush është për NATO, dikush është kundër Bashkimit Evropian, dikush është për... janë shumë subjektet vogël, ju nuk mund të besoni, pa tani shembol 39 deputet që i takojnë opozitës, janë përfajsuar, përfajsojnë 13-14 parti apo subjekte, më thani janë grupacione 2 vetë, 3 vetë, 2 vetë, 3 vetë, dhe tentojnë të drejtë, nuk mundet ashtu. Gjithmonë dihet, subjektet më të mëdha janë ata të cilët e drejtojnë politikën, normalisht ka edhe qeverisje të pakicës etnike, pa të pakicës të cilën mbështetet, por do të një dakordim dhe nuk shoh si do të bëhet këtë dakordim në... Për sërisë, kemi paralajmërime që të zgjedhje parlamentare do të ketë më tepër kandidat dhe to janë zgjedhje prezidenciale më tepër kandidat dhe këto janë fare të prishme normale. Mund të ketë ndonjë kandidat shqiptar? A është reale të pritet pasi që ka edhe në subjekte qytetare? Nuk shoh që në subjekte politike shqiptare ka interesim për atë. Por jo vetëm shqiptare. Por nuk shoh që ka interesim që të kandidohet dikush. Kjo është do një teme cila neve në këtë moment nuk në intereson politikisht në afaqjat. Faleminderit, zotri Shkreli, nga ana juaj. Si e vlerësoni këtë takim konsultativ, Partia Demokratike e Socialisteve spekulon me kandidatë të shumtë. Si e vlerësoni tërë këtë situatë? Pa, tash na jim të një korpusi cilë e gjinët në pozitë. Edhe mund të qëmojmë njerës veti, mund të qëmojmë si pjestarë të pozicë në politike në shtetënore, në modit zile, në atë kontekst është pak shtirë, bela jo fort e njerëzishmë, ose politike me folë për opozitë, por unë e qëmojë që opozita e modit zi, është një gjendje hausit, ajo me të vërtet ka humë, të mansia e detari i moqëm i cili nuk dënë me një gju erën, për dënë me shku kundra erës, tu harruës e njëri që e din destinacionin se ku shkon gjdo erës i të frejnë detë që në të porti i duhun, ata menojnë nërësh, kem i opozit të ashtu qëjtun qytetare si zdin shka dënë, tash i kanë lonë një respekt përsa që më karatistit ati të sëmpes, e ta që në të vërteta është në politikë shumë i ri për me marë vendime kyqe për adretim dhe ta së mund në lidhen mas me bojnë takim. Në anën tjetër, qytetarë du të një ditë që janë me rastet rala, belen me darë dhe për Evropet, për dhe në botë, që kemë opozitën dërmuse e akuzume për grushtet. Atë pak kush e venëre këtë punë. Unë nuk më që ditë, nuk më që ditë as i qasje asaj opozitë se smërë pjesë legitime në bazë të asaj që ka është burimore e bazume në kushtetu dhe në ligjë që me morë pjesë aty kohë kanë venin, sa ta kanë probleme me gjëgje. Kanë probleme me akt padi për grushtet dhe terrorizem në veprim. Kështë që nuk më duke qudë pëse s'kanë marë pjesët. Për mua këjë takim, nëse gjenë fjallën për kryetar, i zotni Ibrahimovic që të është afirmativ, për gjitha rritjet e shtetit Molizi, edhe besoj që a i afirmitet i të një ju pengon të një tjere si nuk mund të napin kura jo vetit edhe marë aty ku e kanë venin, aty nuk shkon kërkush për kërkan, por shkon për ata shka është burimore programit tina edhe burimore e politikës të aktivitit ti me shka mere. Saj përket Partijës Demokratikët dhe Socialistëve, normalisht si kemë pas kandidatin, kur Gjan Reje nuk është gjësë thëmë që kandidati Partijës Demokratikët dhe Socialistëve falë shumë rëthanove pa cilat ne asë nuk shkon në fushat, të ju falendru edhe partnerve të koalicionit, me cilë do të kërkojmë për kraje që në mbështesin kandidatin tërën, binëshën do të fitojmë dhe do të rrumëlaksojmë një këtë i ta arritura dhe të vazhdojmë edhe ma atëper. Mua shumë pëlqen principi i regatës i rrugës mali zi drejt bashkimit evropian, sepse aty e sho mali në zi si lider në drejtim krejt Balkanin, e cila e para ka me kënë kryet regatës dhe së shpeti edhe atë sfit shumë interesante për poplin, e molit zi do të aprijetojmë së bashkut, me gjithse kemë bajagi moshë në politikë.
Mendoni që politika shqiptare do ta përkrah kandidatin? Nuk jam i thirrur që vetë Por si e mendoni, si mendimi juaj? Ata çka mund të... Pasi që tha që do të fitoni Binçëm, dhe pas objektet... Më vetë thash mire, ka mojtë men çka kam thonë. Për kandidatin e Partisë Demokratike e Socialisteve, do të konsultojmë partnerët e koalicionit. Edhe me në mbështetin dhe përkrahjen e tyre, Binçëm do të fitojnë. Atëherë do të thotë që ju pritni përkrahjen. S'kam thonë, ala kur gjë antë. Jo, këtë e thatë. Zotri Zenka, ju ishtë pjesë e takimit të sotëm. Si është vërsimi juaj nga çështja e mbrëmshme që keni diskutuar? Po, sëtë normal është prit një takimi tillë, si duke referu rolit kushtetus cilin e ka kryetari parlamentit. Thamë drejtë, nuk e kam prit edhe prezencën e opozitës, masi që kemë bajme një opozitë e cila tash një vjet pajtohet rreth një qëllimit vetër, që të hiqet Milo Gjukanovic, që të hiqet DPS-i, që të hiqet ta, mirë për alternativë tjetër s'ka. Alternativa tjetër ishë një drejtim ka radikal, një drejtim një djathë radikale, një drejtim një djathë e qendrës, një drejtim një parti qytetare e cila është pro NATO-s, drejtim tjetër, janë thjesht një kompleks drejtimesh politike cilë kërkur nuk përpiqen njëni me tjetërin me pika programore. Vërsh thjesht, kur i pëlqen, kur i pëlqen fitorja në Budve, i pranojnë zjedhjet, si pëlqen zjedhjet në Republikë, nuk i pranojnë zjedhjet, pa më vërshirë se e në bëjnë një kohë, do thot me teket nërshme. Neve, roli primari neve koalicionë shqiptarë të vendosën është që t'i napim kahje orientimit apo votës politike të shqiptarëve në Maltëzi. A ishë roli parësor joni edhe që dim që të zjedhim rrugë e cile ishë me të vërtet me prosperitet për shqiptarët në Maltëzi. Me të vërtet konform tyne edhe më në disa marveshjeve cilë t'i kemë në koalicionit, sa të në balë disa këshila rëthërët datës apo ditës, kur eventual mund të organizohet zjedhjet, disponimin tonë ndërsjeltë, edhe eventualisht për i ndakim të arshëm, dhe normal jim dhe kurdu sepse dhe fati fundit është 20, me 20 këti mujt, edhe kryetari parlamentit me siguri, si që ka thënë në konferencë për shqipë në nëndëme, do të shpallin. E saj përket për krakjes, si pakisës pneve koalicionit shqiptar të vendosim, pa ashtu dhe pjestar tjetë koalicionit, normalisht se pa normal, a ju përgjegjë bukur, kërë thasë jam i thirën, thasë që të ashtovë, dhe me të vërtet ju dhe im përgjegjë cilë e drejtojt kana. Ne imi të thirën. Që ja do të japim, pas do të japim për krahin, aty do të ulem njësej si që i mullë dhe tani. Bisedojmë, shofim kushtet, qka, kush ish kandidati si, edhe me siguri shumë shpejt kënë imi marë mendimin e koalicionit shqiptar të vendosin cilë kandidatu të japim për krahin. Besoj që edhe këtë drejtim kene me qenë si që kemë qenë dhe rritani një zanit. I dim interesin ton, i dim drejtimet tona politike, i dim orientimet tona euroatlantike, i dim edhe shko afrojnë tjertë, gjitha i kemi për para, nuk ka nevoj një menëshurit të rralla, po një menëshurit spektakulare, mirë po konsultimit kanë qenë maset dhe mëzdoshme, me të vërtet ka qiri të kemë tejet konstruktivësat. Me këtë qarë dhe që s'kanë marë pjesë dhe opozita, se nështë të kemë pëkishim pasë dhe disa pozicioni ma qërëzume. E kanë zjedhë që mos dvinë, ishtë qeshtë të tyne, neve si pjesë e opozitus kemë dhanë kontributin e satë në të mledhje, e për kandidat do të deklarohën në momentin që dim kush ishtë kandidati i Partisë Demokratike Socialiste. Masi që kemë një gjuhë dhe prej partnerve tjerë që i pritët që kandidati dalë i përbashkët. Si, qka, ditë e radhës do të merë në vërshë dhe do të shofi. Keni përfunduar, mas që marë fjallën? Ca këmë pak. Faleminderit. Shikues të dashur të nderuar, ishte kjo emisioni Fokus me elitën politike, shqiptare dhe të partive qytetare në pushtetin qendror në Maltëzi. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë mirë të takofshim në emisionin e radhës me të tjerë mysafirë.